zyres administrative. Nëse e vuan gjithë dënimin prej 22 vjetësh, Sali Mustafa del nga burgu si 71 vjeçar. Asnjë ankesë e tij kundër kozgjatjes së dënimit, me arsyetimin se një i tillë nuk është marrë ndonjëherë në Kosovë dhe se i pamundson një jetë familjare, sum mor parasysh, e kjo për të i bie të jetë i vlefshëm sa qëndrimi në burg për jetë. Se akt gjykimi dënues me 22 vjet, de facto është dënim me burgim të përjetshëm, e vlerëson edhe profesoresha të drejtës ndërkombëtare Nevenka Tromp, e cila alarmon edhe për të akuzuarit tjerë. You are all people older than 50 years. Ata janë të gjithë mbi 50 vjeç apo 60, dhe nëse i dënoni këta njerëz me mbi 1 apo 2 dekada, faktikisht po jepni burgim të përjetshëm. Trump, që prej dekada shmerret me hetimin e ligjërimin mbi krimet e luftës, specialen e Kosovës e sheh si precedent të rrezikshëm. If this is going to be a standard. Nëse ky do të jetë standardi akt gjykimeve dënuese, atëherë mendoj se kjo gjykatë do të jetë një prej gjykatave më të vështira dhe të rënda që kemi parë prej 1993-s, dhe koha kur drejtësia ndërkombëtare penale filloi të zbatohet. Mustafa u dënua edhe për tortur kundrejt SPAK-u 6 personave, ndërkohë që është i detyruar t'i zhdëmtoj me 207.000 euro 8 viktima. Ai nuk është ankuar për këtë vendim që ka shihet e gabuar, përfshi gjithë procedurën e zhdëmtimit në proces penal e jo civil. Sipas Trump, gjykata duhet ta ruaj integritetin duke i publikuar detajet mbi viktimat. If someone knows, nëse dihet se do të ketë zhdëmtim vetëm nëse dikush dënohet, do të kemi njerëz që do të dëshmojnë pa e pasur qëllim drejtësinë, por përfitimet personale. Vendimi mbi kompensimin nuk dihet ende se si do të jetësohet. Vet Sali Mustafa ka deklaruar se nuk ka aq para për zhdëmtim.